تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا كانوا هنا يسقون غيم حياتنا فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا هل مثلهم نجم سما وتلالا ملأوا الحياة مفاخرا بفعالهم وزهت بهم دنيا الأنام دلالا جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم هم سادة Burrat rreth pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sejid ibn Zejdi radiallahu anhu. O biri im, a ke dëgjuar për Sejid ibn Zejdin radiallahu anhu? Jo, o babaj im, por shpresoj se do të më tregosh për të, sepse jam kureshtar të di, e të plotësoj kështu njohurit për një grup sahabësh të ndershëm, të cilët janë përgëzuar me xhenet, e më ke kënaqur edhe me rrëfimet për fëmijët e tyre gjatë ditëve të kaluara. Babai i tij është Zeid ibn Amr ibn Nufejli. Nëna e tij është Fatime bint Beaje el-Hazaije. Llogapi i tij është Ebu el-Aur. Djali i Axhës së babait të tij ka qenë Omer ibn Hatabi radiallahu anhu dhe burri i Fatime bint Hatabit radiallahu anha, motrës së Omerit radiallahu anhu, pra ishte dhëndri i tij. Prejardhja e tij ndërlidhet me prejardhjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam tek Kaabët. E ti o biri im, a dëshiron ta filloj rrëfimin tim për të, apo për babin e tij për të cilin do të interesoj ta dëgjosh jetë për shkrimin e tij për rëndësinë e madhe që ka dhe për çudirat që përmban. O babaj im, dëshiroj të më flasësh së pari për themelin, e më pas të vazhdosh me degët për të ditur, në qoftë se ka pasur ndikim babai në rritjen dhe edukimin e tij. Ky është mendimi im o biri im. Edhe pse unë dëshiroja të dëgjoj mendimin tënd dhe të di se si e mendon. Zeid ibn Amir ibn Nufejl, babai i Sejidit radiallahu anhu, ka lindur në kohën e xahilietit dhe ka vdekur para se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të dërgohet si pejgamber dhe që atëheri ka kundërshtuar ignorantët në besimin e tyre të kotë. Është distancuar nga putat e tyre, i ka kundërshtuar zotat të cilët ata i adhuronin në vend të Allahut subhanahu wa taala. Ai ka përqeshur pasuesit e këtyre idhujve, të cilët i bënin me gur apo i gëdhendnin në dru me duart e tyre, apo nga duart e disa tregtarëve, të cilat vet i bënin dhe i shitnin për të përfituar dhe si shkak për të jetuar. Zeidi ishte shumë i qartë dhe i hapët, e nuk kishte asnjë mendim të fshehtë ndërmjet tij dhe vetes, por ju ka ligjiruar publikisht Kurejshve, ju ka thënë: O ju Kurejsh, nuk ka sot asnjë tjetër përveç meje që është në fenë e Ibrahimit alayhi salam. O biri im, apo e sheh mençurinë e këtij njeriu? Ai e ka shpallur haptazi Islamin dhe tauhidin e tij ndaj Allahut subhanahu wa taala, para se të agoj dielli i Islamit në gadishullin arabik. O biri im, Zeidi nuk është mjaftuar vetëm me këtë, por ai e ka shfaqur dhe e ka treguar atë që ai ka besuar, dhe në të cilën ai ka qenë i bindur, shokut të tij të cilin e quanin Amir, duke i thënë: Unë me të vërtet po pres të dërguarin nga bijtë e Ismailit alayhi salam, që do të vi, por nuk besoj se do ta takoj. Unë e besoj dhe e vërtetoj atë, dhe dëshmoj se ai është i dërguar, e në qoftë se ti ke jetë të gjatë dhe e takon atë, dërgoj selam për shëndetje prej meje. Babai i Sejidit radiallahu anhu i kishte braktisur dëfrimet dhe alkoolin e kurejshve. Ishte larguar nga amoraliteti dhe veprat e këqija, i kishte kundërshtuar zotat dhe idhujt e tyre, të cilat nuk sjellin asgjë. Ai është vetmuar dhe është dhënë pas adhurimit të Allahut subhanahu wa taala, një të vetmit, duke mos i bërë rival atij,
dhe duke u përqendruar në fenë e Ibrahimit alayhi salam. Më pas shkoi tek xahilat, ignorantët, e i pa se si torturonin dhe i mbytnin vajzat e tyre, pra i varrosnin duke qenë ato të gjalla, e u amohoi këtë vepër të shëmtuar. A i filloi t'i thot se cilit prind që a i dinte ose dëgjonte se do t'a varroste të gjallë të bijën e tij. Unë do të kujdesem për të derisa të rritet. E i thoshte, në qoftë se ti dëshiron, do të kujdesem për të, e në qoftë se dëshiron ta dorëzoj ty, e nëse dëshiron ta mjaftoj racionin e saj. Vahidiu ka rrëfyer rreth shkaqeve të zbritjes së këtij ajeti kuranor. Ndërkaq, ata që u larguan prej adhurimit të idhujve dhe ju drejtuan Allahut, ata kanë gëzim të madh, e ti përgëzoj pra robrit e mi, të cilët i dëgjojnë fjalët dhe pasojnë atë më të mirën prej tyre. Të tillët janë ata që Allahu i udhëzoi në rrugën e drejtë, dhe të tillët janë ata të mençurit. Zumer, ajeti 17 dhe 18. Këto ajete kuranore kanë zbritur për shkak të 3 personave, të cilët që në xahiliet kanë thënë La ilahe illallah, dhe ata janë Zeid ibn Amr ibn Nufejli, Selman Farisiu dhe Ebu Dher el Gafari. Allahu subhanahu wa taala i ka përforcuar ata me udhëzim dhe u ka ruajtur mendjet, të cilat u kishte udhëzuar. Ata nuk kanë bërë dallim ndërmjet të mirës dhe më të mirës, të bukurës dhe më të bukurës, përveç se kanë përzgjedhur më të mirën dhe më të bukurën. Në qoftë se janë përballur me 2 të mira, atëherë ata kanë pasuar më të mirën prej tyre. E biri im, kjo është dhunti nga Allahu subhanahu wa taala, që i jep kujt të dojë ai, sepse ai është i ditur dhe i urtë. Një besimtar i tillë i Allahut subhanahu wa taala ka qenë babai i Seidit radiallahu anhu, pasues i së mirës dhe kundërshtues i të keqes. E nuk është për të habitur se edhe Seidi radiallahu anhu i ka ngjarë babait të tij. Në atë që ka pasuar, shpresuar dhe ka trashëguar ahiretin përkundër dynjas. E falënderimi i takon Allahut subhanahu wa taala, i cili na ka udhëzuar pasi që i kishte udhëzuar edhe ata, e na ka bërë nga ummeti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa tani o biri im, do të rrëfej për sahabin e ndershëm Said ibn Zeidin, dhe kushtoja vëmendjen dhe dëgjimin tënd kësaj që po të rrëfej. Said ibn Zeidi dhe gruaja e tij Fatime bint Hatab kanë qenë nga muslimanët e parë që janë tubuar rreth pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në shtëpinë e Erkam ibn Ebi Erkamit, në të cilën janë mësuar mësimet e fesë islame, ndërkaq edhe shtëpia e Seidit radiallahu anhu ka qenë e premtuar për përhapjen e thirrjes në islam, në të cilën janë takuar dhe tubuar më të dobtit, ku kanë gjetur siguri, kanë dëgjuar ajetet e Kuranit famëlart nga goja e njeriut më të madh që njeh njerëzimi, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Shtëpia e Seid ibn Zeidit ka qenë edhe vendi i vlefshëm i pranimit të islamit nga ana e Omer ibn Hatabit, e kjo ka ndodhur kur Omeri radiallahu anhu ja kishte mësy që ta vriste pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ai kishte marrë shpatën dhe ishte nisur për ta realizuar synimin e tij, ndërkaq që rrugës kishte takuar Nuaim ibn Abdullahun, i cili pasi e kuptoi qëllimin dhe drejtimin e tij i tha: me të vërtet Beni Abdumenafët nuk do të lejojnë që ta ecësh lirshëm në për tokë, në qoftë se vret Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, por më mirë shko në shtëpinë e dhëndrit tënd Seid ibn Zeidit dhe të motrës tënde, të cilët e kanë pranuar islamin dhe kanë hyrë në fenë e re. Pasi dëgjoi Omeri radiallahu anhu fjalët e Nuaimit, shpejtoi për tek shtëpia e dhëndrit të tij. Në ato qaste në shtëpinë e tij ishte edhe Habab ibn el Ereti radiallahu anhu, duke u lexuar disa ajete nga Kurani famëlart. Omeri qëndroi i heshtur prapa derës
duke dëgjuar megjithëse se nuk I kishte të qartë atë që thoshin ata. Pastaj trokiti në derë. Ndërkaq Hababi u fsheh në një kënd të shtëpisë, Fatimeja radiallahu anha fshehu letrën që po lexonte Hababi. Seidi radiallahu anhu shkoi të hapte derën, pasi Omeri I pyeti për zëra që kishte dëgjuar, ata ja mohuan atë që ai kishte dëgjuar, ndërsa Omeri ju tha: "Kam marrë vesh se ju po e pasoni Muhamedin sallallahu alaihi wasallam." Dhe para se ta merrte përgjigjen, e goditi dhëndrin e tij, I cili ra për tokë. Fatime ja vrapoi të ndërhynte ndërmjet tij dhe burrit të saj, por Omeri e goditi edhe atë në kokë. Gjaku filloi të rrëthte në përfytyrë. Kur e pa atë në këtë gjendje, u pendua për atë që bëri dhe pastaj kërkoi nga ajo fletën nga e cila ata po lexonin. Por ajo e lajmëroi se ai është mushrik idhujtar dhe I papastër. E Kuranin familjart nuk e prek përveç se I pastërti. Pastaj ajo e mësoi se si të lahet dhe të pastrohet. Dhe pastaj I dha fletën dhe ai filloi të lexonte: "Taha, ne nuk ta shpallëm Kuranin për të munduar ty. Ta shpallëm vetëm këshill për kujtim për atë që friksohet. Kjo është shpallje nga ai që krijoi tokën dhe qiejt e lartë." Taha, ajetet 1 deri në ajetin e 4. Pastaj ka thënë: "Sa fjalë të bukura dhe fisnike që kanë këto." Hababi pas kësaj që dëgjoi, doli nga vend strehimi ndërsa Omeri I tha: "O Habab, më trego për vendodhjen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që të shkoj tek ai dhe ta pranoj Islamin." Kështu hyri Islami në zemrën e Omer ibn Hatabit, pasi hyri në shtëpinë e dhëndrit të tij Sejd ibn Zeidit. Me këtë u përforcuan rrënjët e Islamit dhe është shtuar edhe më shumë ngritja e tij, pasi Omeri u bën nga pasuesit e tij. Ai e shpalosi dhe ja paraqiti atë para njerëzve, pasi ishte I fshehur, nga e cila friksohej muslimani që të thras në të para atij që nuk I ka besuar për të mos e goditur ndonjë e keqe apo sprovim. Ka thënë të vërtetën për Sejd ibn Zeidin ai që ka thënë: "Djali është fryti I babait të vet, e kush I ngjan babait nuk ka bërë keq." Zeidi ka qenë shëmbulltyr e mirë për djalin e tij Sejdin, ndërsa Seidi ka qenë djalë shembullor për babain e vet. Ebu Nuaimi në librin e tij El Hulje ka thënë: "E përsa I përket Sejd ibn Zeid ibn Amir ibn Nufejlit radiallahu anhu, ka qenë prej atyre që kanë folur vetëm të vërtetën. Ka qenë dorëdhënës në pasurinë e tij, e epshet I ka luftuar dhe I ka mposhtur." A e ka veçuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Sejd ibn Zeidin me ndonjë fjalë apo vepër? Gjithsesi o biri im, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se Sejd ibn Zeidi është prej të dashurve të Rahmanit, mëshiruesit. O biri im, a ka lumturi dhe kënaqësi më të madhe për njeriun se ky nder dhe ky respekt? Atë që e do Rahmani, mëshiruesi, do ta ketë të mjaftueshme dhe e ka ruajtur nga rëshqitja e këmbëve në gabime. Është ngritur në këtë botë dhe në botën tjetër, është transferuar në dhuntit e Allahut subhanahu wa taala. Seidi radiallahu anhu ka arritur ta përfitoj dashurinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ka qenë I afërt I tij. I është përgjigjur kërkesave të tij, ka marrë pjesë me të në për luftra dhe betejë kundër çdo jo besimtari dhe mushriku, I cili nuk e ka besuar Allahun subhanahu wa taala, një dhe të vetëm, ndalej para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ngrihej prapat tij, sillej herë nga ana e djathtë e herë nga ana e majtë e tij për të mos e goditur apo prekur ndonjë e keqe apo ndonjë gjë e urryer atë. Seidi radiallahu anhu ka bërë hijret për në Medinë dhe nuk ka marrë pjesë në luftën e Bedrit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam I kishte ndarë nga ganimeti plaçka e luftës së Bedrit
sepse atë e kishte dërguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për të marrë informata për karavanin e kurejshve që vinte nga Shami, e për t'i dalë në prit në shenjë hakmarrje ndaj kurejshve, të cilët kishin konfiskuar pasurinë e muhaxhirëve që emigruan prej Mekës në Medine, dhe në këtë mision e shoqëronte edhe Talha ibn Ubejdillahu, dhe ky ka qenë shkaku i ngecjes dhe mos pjesëmarrjes së të dyve në luftën e Bedrit, ku muslimanët kanë korrur fitore më të madhe. Seidi radiallahu anhu nuk ka dashur të ekspozohej para njerëzve, e për këta i vepronte si ushtar i panjohur. Ai nuk ka kërkuar kur të marrë përgjegjësi apo të kërkoj të bëhet kryetar. Ai tërmendjen dhe energjinë e tij ja kishte kushtuar mejdanit të luftës. Ushtria ishte ngulitur në mendjen e tij, ja kishte kapluar shpirtin, e kjo ndodhte për një shkak shumë të rëndësishëm, sepse Seidi radiallahu anhu ishte i mallëngjyer për të rënë dëshmor në rrugt të Allahut subhanahu wa taala. Ky ka qenë shkaku që e ka shtyrë të marrë pjesë në të gjitha luftrat dhe betejat, e kështu i ka përballuar me trupin e tij të gjitha shigjetat dhe shpatat e armikut, derisa u sigurua me sigurinë më të lartë dhe të çmuar, e ajo është rënja dëshmor në rrugt të Allahut subhanahu wa taala dhe fitimi i xhennetit, të cilin e ka përgatitur Allahu subhanahu wa taala për robërit e tij mujahidin, luftëtar në rrugt të Allahut. O babai im, më trego për asketizmin, zuhdin dhe bamirësinë e tij në këtë botë, në qoftë se nuk të vjen rënd. Dëgjoj biri im, atij është ofruar që të jetë vali udhëheqës i Damaskut. Mirëpo, ai te kjo ofertë pa një largim nga xhihadi dhe shenjtëria e shpresës, ku ai shpresonte, e ajo ishte rënja dëshmor. Për këtë ai shkroi Ebu Ubejde ibn Jarrahut radiallahu anhu një letër, në të cilën shpresonte se ai do t'ia falte dhe do ta kuptonte arsyeën e tij. E në letrën e tij thuhej: Selamun alejke, paqja qoftë për ty. Unë e falenderoj Allahun subhanahu wa taala që nuk ka zot tjetër me merit të adhurimit përveç tij. Dhe pastaj, me të vërtetë unë nuk dua që ta lë dikë të marrë pjesë në xhihad, e unë të jemi angazhuar me gjëra të tjera, apo me gjëra që më afrojnë tek kënaqësia e Zotit tim. Në qoftë se të arrin letra ime, dërgo këtë duash për ta kryer punën tënde, për të cilin mendon se është më meritor se unë, sepse unë jam duke ardhur me shpejtësi inshallah. Assalamu alaikum. Në përcillet në librin El Huljetul Evliya të Ebu Nuaimit, i cili ka folur për sahabin e ndershëm Sejd ibn Zeidin radiallahu anhu, duke në thënë: e ka përmbajtur veten, ai është larguar nga garimi kësaj bote. Mirëpo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja kishte kuptuar aftësitë e tij dhe për këtë e kishte përgëzuar në mesin e 10 të përgëzuarve me xhennet. E Seidi radiallahu anhu është bërë nga të përgjithmonshmit. Ai është hidhuruar dhe e ka urryer postin, ndërsa në këtë botë ka qenë zahid, asket dhe nuk ka lakmuar pas saj. O biri im, Sejd ibn Zeidi radiallahu anhu ka qenë dhëndri i Omer ibn Hatabit radiallahu anhu, ashtu siç edhe të kam treguar më parë. Mirëpo kjo çështje nuk ka ndikuar as pak tek ai, e as sa për një çast nuk i ka shkuar ndërmend ta shfrytëzoj këtë lidhje farefisnore për të arritur ndonjë dobi të kësaj bote. Ai ka qenë dhëndri i Omer ibn Hatabit radiallahu anhu, e ku e di ti o biri im se kush ka qenë Omer ibn Hatabi radiallahu anhu. Me të vërtetë ai është asketi për të cilin Ali ibn Ebi Talibi radiallahu anhu ka thënë: vetëm se i rëndove më shumë ata që do të vinë pas teje o prisje besimtarve. Dhe ka thënë për të po ashtu: ti ishe i butë dhe u alehtësove popullit. E ai që është dhëndër i Omerit radiallahu anhu është i lirë që të kalon të kohën me të e ta kishte atë si shembull pas shembullit më të mirë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe shokut të tij
ibn Ebi Kuhafes radiallahu anhu, pra Ebu Bekrit radiallahu anhu. Halifi muslimanve një ditë prej ditëve pyeti për të komandantin Ebu Ubejdetu ibn Gjerrahun radiallahu anhu, sepse kishte munguar një periudhë të gjatë në fushë betej. E komandanti është përgjigjur: ai me të vërtetë është si ka qenë në periudhën tënde o prisi besimtarve. Izolimi i tij ia ka shtuar asketizmin dhe dëshirën për ahiret. Sejdi ibn Zejdi radiallahu anhu ka marrë pjesë në shumë prej luftrave dhe betejave. Ka përfituar nga shumë prej fitoreve, ka pasur fatin të përfitoj shumë nga plaçka e luftës, megjithse qëllimi i tij ka qenë njësoj si qëllimi i shumicës së sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E në qoftë se kanë arritur deri tek ndonjë përfitim për vete, atë u kanë shpërndar të varfërve dhe muslimanëve skamnor, edhe pse vetë kanë qenë nevojtar. Kjo është t'i japësh përparësi të tjerëve para vetës dhe asketizëm në këtë botë, duke shpresuar atë që është tek Allahu subhanahu wa taala, sepse ajo është më e hajrit dhe e përgjithmonshme. Sejdi ibn Zejdi radiallahu anhu e ka dëgjuar fjalën e Allahut subhanahu wa taala ku ka thënë: dhe ata që në pasurinë e vet kanë ndarë një pjesë të caktuar, për lypsin dhe për nevojtarin që nuk lyp. Me Ariq, ajetet 24 dhe 25. Ai është friksuar se mos po i hidhëron ata që kërkojnë dhe ata që kanë të drejtë në pasurinë e tij. E për këtë, edhe e kishte shtuar bamirësinë e ua kishte kaluar shokëve të tij për nga dorëdhënia, dhe nga Allahu subhanahu wa taala kishte kërkuar vetëm se kënaqësinë e tij, ndërsa për këtë gjë xheneti është shpërblimi më i mirë. O biri im, ty të kam treguar që më parë se si ka qenë çështja dhe halli sahabëve, të cilëve ju ishte tubuar dhe mbledhur pasuria e madhe. Ata brengoseshin dhe mërziteshin nga kjo gjë, ku njëri prej tyre ka qenë edhe Talha ibn Ubejdillahu, të cilin nuk e zinte gjumi, e ka plonte mërzia në qofse tek ai tubohej pasuria, e të mos i e shpërndante atë të varfërve dhe nevojtarve musliman. Allahu subhanahu wa taala ka thënë në Kur'anin famëlart: ata që lexojnë librin e Allahut, e falin namazin dhe nga begati që ne u kemi dhënë, japin fshehtazi e haptazi. Ata shpresojnë në një fitim që kurrë nuk humbet. Ai Allahu do t'ju aplotësojë shpërblimin atyre, edhe do t'ju shtojë nga mirësia e tij. Vërtet ai është mëkatfalës dhe shumë mirënjohës. Fatir, ajeti 29 dhe 30. Na përcillet nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se për Said ibn Zeidin ka thënë: Said ibn Zeidi është nga të dashurit e Rahmanit, pra të Allahut subhanahu wa taala. Kjo dëshmi e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë mjaftueshme për të dhe e plot. E si të mos e doj Rahmani, kur Seidi radiallahu anhu ka qenë ndër ata që janë thelluar në dashurinë e tij, që kanë qenë gjithmonë të nënshtruar ndaj tij, mujahid në ngritjen e fjalës së tij, falendërues për dhuntit dhe të mirat e tij, i distancuar dhe larg vendeve ku ai është i hidhuruar dhe i pakënaqur. Seidi radiallahu anhu i qëndroi me besnikëri xhihadit derisa i mbushi të 70-tat e jetës së tij. E më pas u vendos në një shtëpi afër xhamisë së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për të qenë afër të dashurit të tij e për t'i falur aty të gjitha namazet, e t'i rikthejnë kujtimet që ka pasur më parë, të cilat te i kalojnë të gjitha mënyrat e jetesës. Banorët e Medinës së ndritshme kanë qenë të kënaqur me banimin e Seidit radiallahu anhu në mesin e tyre. Ata kishin një dashuri të ndërsjellë, jetesë me harmoni, e respektonin me nderime të mëdha. E lum për Seid ibn Zeidin, të cilin e ka dashur edhe Allahu subhanahu wa taala, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, por edhe njerëzit në përgjithësi. E a ka pas kësaj shpresë
apo diskutim? O babaj im, a është e vërtet se duaja e Sejd ibn Zeidit ka qenë e pranuar? Po, o biri im. Kjo është mu kështu si që thua ti. Dhe shpresoj të kesh dëshirë të dëgjosh argumentet e unë nuk do t'jem koprac që t'i përcjell ato ty. Në Sahihun e Muslimit na përcillet nga Hisham ibn Urve, e ai nga baba i tij, se Erva bia e Uvejsit e kishte akuzuar Sejd ibn Zeidin se kinse ai kishte marrë një pjesë nga toka e saj, e për këtë e kishte paditur tek Mervan ibn Hakemi, e Sejdi radiallahu anhu i kishte thënë atij: unë pas kam marrë nga toka e saj një pjesë pasi kam dëgjuar këtë nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ai i ka thënë: po çfarë ke dëgjuar nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Sejdi radiallahu anhu i ka thënë: e kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë: kush merr një pjesë toke sa një pëllëmb, do t'i mbështillet atij në qafë sa 7 tokësish. E Mervani ka thënë: pas kësaj, asnjëherë më nuk do të kërkoj argument. E Sejdi radiallahu anhu pastaj ka bërë dua duke thënë: o Zoti im, në qoftë se është gënjeshtare, merrja asaj shikimin dhe merrja asaj shpirtin në tokën e vet. Ka thënë: ajo nuk ka vdekur derisa i u mor shikimi. E më pas duke ecur në tokën e vet pati rënë në një grop dhe vdiq. Transmeton Muslimi. O biri im, Sejdi radiallahu anhu ka qenë ai që i u bë padrejtësia, ndërsa Erva ka qenë ajo që i ka bërë padrejtësia atij, e për këtë edhe e ka arritur shpërblimi i padrejtësisë së vet. Ndërkaq një hadith kutsi tregon se Allahu subhanahu wa taala ka thënë: o robërit e mi, unë ja kam ndaluar zullumin, padrejtësinë vetes, dhe e kam ndaluar edhe ndër ju, prandaj mos i bëni zullum njëri tjetrit. Transmeton Muslimi. Po ashtu na përcillet nga Ibn Omeri radiallahu anhu se ka thënë: pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: me të vërtet padrejtësia është errësirë në ditën e Kiametit. Transmeton Muslimi. Allahu subhanahu wa taala mëshiroft Sejd ibn Zeidin radiallahu anhu, sepse ai e ka takuar Zotin e tij vetkënaqur dhe i pranuar, ja ka bërë xhenetin atij vendbanim, e sa vendbanimi mirë është ai për të devotshmit.